Silvia Berlusconi, mi chiama Premier Ministro ed Europeo, sono il Premier Ministro di Scelta di Berlusconi. Shkemi, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve. Lulet, isha në dashu që unë i prita lulet. Ndërko, vazhdojmë në sa filluam, po që do vazhdojmë me një lajmë i cili është shumë i rëndësishëm. Do lidhemi drejt për drejt me Aida Shtinën, sepse ka humbur dikush. Ju lutem ndiqeni me vëmendje. 7 Shtator 1996.
ti pe gat keme. O ga korca, ga korca. Pa ga, ga ke shen ka që në kështë shumë. Po, a i që ja te ga, ga. Në ku s'kemi qenë, a ku, në Roma, e. Në Roma. Po në Roma. Qërë thua, po. Bojaci, bojaci o të rinjë. Bojaci ke shenë. Pune mira, shto pune. Bojaci, ca ko përfëndova lypës pasaj. A që do vete në babaj. Në koç. Pret po baj të pret të po. Po pret po është trajt djallë, po qas, 2 metro djallë. Po si, po. Jo, me kam është, pa baj bira i qas. Që bëja shonë në Roma, mirë ishte? Po bira, e, po. Bukuri, o, bukuri, bukuri. Po ti ku isha? Ku? Ju që dhe uja ka baj tre, ku të ka baj? Po le njëra ju qyteti, a ju ati Cezari. Si ka ju, Cezare ka ju. Po ajte qyteta i, po po. Po se pyeta, po se pyeta. Po se pyeta. Po bajak ti qeshkuj, po. Baja ma se bësë shpër në kortë, që na, baja. Hajt, baja, dy, pyj, po yj. Taq. Roze, për në kortë që? E, hajt, e. Në kratë të lukë, jo. E, me të lukë. Hajt, qare, fëtot, hajt. Për kortë që, braze, blanda. Qa punë, qa punë? O, mene, mu me ca punë, braze, mene. E, më të thash, tu fillo punë, jo, ande ka Roma, ku ka shenë Roma, kështë Roma. Kështë Roma, kështë Roma, bëja gjik, bëja gjik. Bëja gjik t'ja? E, bëja gjik, pasaj ca ko përfundova lypës. Ja, këshu ka përfunduar ku t'jari, qëta në atresht. E, ta shi po i kthejmë babaj, një koqë. Një koqë. Po më qasi, po s'më qasi, do i kjo qarë dhe me. Lypë. Po në Greqi ke qenë t'ja? Greqi, jo. Në Itali ke qenë vetë? Itali, be në Roma. Në Roma. Me qytati Re Cezare. Isha. Ore. Zoma. Ti pres me diçka. Po, merr për agjitë, ha. Me agjitë po s'ka punë. Ore, pse nuk shet turistit? Turist. Tore mendimi mirë është. Pse nuk shet turist? Po kurse ke kisht, po bëva çart për me turist. Ore, turist ka kuçan e verdio. Po sa le verdi ka turist. Jo, ma. Po me të punë me. Funizoj gjithë Shqipërinë me turist. Çe turist? E bën pilaf. Çfarë si çare vësi? Ja, pilaf. Pilaf me miza po pa miza. Ore zotri. Pse nuk shet turist po të një? Do shet. Ka kuçan e verdi, në qoftë vaj. Në janë abre lypsi dhe bëja gjimën. Të shatë dhe bëja është qatë. Ore vesh. Qatë. A e co fer, e co vënon, a e cëtë. E cëtë. E co dha. Veru ka sa nash floj që këtu dhe dhe me të babaj shpi me pati. Armani mi ke marrë? Armani? Ej, po, po, po. Ti
kam vjeri një bluzë, shko saj për bluzë bluzë. Ja. Diego in Gabbana. Ui, Dolce Gabbana. Po që ja qërë, po papo, të të leke? E, për ty o bitë, të teta gjera ti preju. Ja, kam vjeri një këmishë. Irmanë që është dhe kjo. Emporia Armani dhe kjo. Opa. Kujtës? E, nëse nështë të grise, të ishë ndoshur ca. Ndoshur ca. Sa bukur? Po që janë gjuar, bova, tërto leke. Tërto leke. O së prish pun për djallin tim të vejtë. Tërto leke. Pa kam e një djallin tim të vejtë. Ti kam vrede një pak shu. E dhe si zemë ke vrede? Se mu shikoj mirë të pokër. E shtu, janë treshka me 4 plus. E dhe treja të po? E dhe 4. Dhe 4. Ditë? Qa? E dhe këto. Bukët të ke. Specialë. Sono belli, la palla la cemeri, la palla la cemeri. Poi Mari Maria, facci di cura via. Poi Mari Mariona, facci di meni sola. Poi Mari Maria, facci di cura via. Poi Mari Mariona, tu pur cavono. Papa, papa, ti kërë mujtë umë, që papa, e shpjatime? Papa i tëmë, po, po bërë fejst të madhe, se e shpiritu vlaka e migrimi. Po? Fejst, fejst! Po këtë a jo? Po! A, pa të bërë fejst atë kjo? Mirë. Lui ma non sono veri, e lui ma non sono veri, da palla la cimeri, da palla la cimeri. Ah? Ehi, impressione grande? Per frisco. C'è? Frisco. Andrea, c'è? La scinghia da Andrea nei rettetti, oppure? Cavolo, non vesci. Sì, io ti vesci il plato, già. Ma si stava giù plato, ma si, per 500 euro. Blues, ne me këto, 20 euro. Qa të bërë? Syze, shumë të mira. Ma me këto i me 200 euro, akoma. Në t'jalli vojë? Po si, po si, ti prish lega ndërë, ne e vojëm tërë. Këpucët. Këpucët? Ma si, 65 euro ka marë, ti këto të firmat në fare. Qa të bërë? Patalona. Ajdo, njësh, ajde. Më dohë, ka, më dohë. Më dohë, e? E? Bocka, bocka. E, nadër, nadër. Tani, diri babajt, ik, gjej një punë. Të gjeba. Shko, në këthej boja gjej si qisha. A, të vetë të babajt, tyre. Ja, mere rulli dhe kohë. Si. Serva. Mos kishin që për të lyera. Fund. I'm gonna do it.